Klima e mosbesimit vazhdon edhe në 2014-ën. Me kërkesë të opozitës, konferenca e kryetarëve vendosi të shtyjë për të mërkurën krijimin e një komisioni parlamentar për reformën administrative të propozuar nga majoranca. Kryeparlamentari Ilir Meta garantoi se komisioni do të jetë me dy kryetarë, por Edi Paloka shpjegoi pse mbetet skeptik. Na vjen propozim nga një majorancë e cila nuk ka pikën e besueshmërisë, sepse përveç demagogjisë, fjalëve të mira se do bashkëpunoj me opozitën, të gjitha veprat që ka kryer janë krejtësisht në krah të kundërt. Ka dhunë brenda parlamentit, dhunë jashtë parlamentit, akte që tregojnë qartë tashi se nuk ka as në të voglin mendim rama që të zbatojë marrëveshje, siç ishte ai i rastit të ligjit për nënpunësin civil. Kreu i grupit parlamentar demokrat thekson se reforma administrative duhet të kalojë me konsensus të plot. Unë e deklarova atje dhe kemi thënë dhe e tjera, ne jemi për një reformë territoriale, e mendojmë të domosdoshme, por sigurisht që nëse ajo reformë do të bëhet, duhet bëhet sipas kushteve të caktuara dhe sipas një tradite të konsoliduar tashmë që reformat tilla bëhen absolutisht me konsensusin e plot të gjitha palëve. Ministri për marrëdhëniet me parlamentin Lirian Celibashi pohoi se në kalendarin trejavor të parlamentit kanë hyrë edhe dekretet e presidentit Nishani për anëtarët e gjykatës së lartë, si dhe paketa antikorrupsion. Është në diskutim. Po dekretet e presidentit? Po dhe dekretet. E keni programin aty? Do diskutohet në program, janë në program, në kalendar.